Do të thotë ishin ajetet e agjërimit. Në surën Bekara, sikur të përmendëm pak më herët, po Allahu subhanahu wa taala u tregon besimtarve dispozitat e agjërimit. Një faqe, pak më pak se një faqe, i ke të gjitha dispozitat për shkak të për bereqetit të fjalës së Allahu subhanahu wa taala, i cili në pak fjalë dhe fjali grumbullon vetvete mjaft dispozita. Pra mendoni, themi një faqe nga Kurani, pastaj janë shënuar libra rreth agjërimit, duke i shkoqit, do thot, detajisht obligimet dhe detyrat e muslimanit, që gjithsesi tregon se fjala e Allahut është e bereqeshme dhe me pak thot shumë gjëra. Nga pyetjet është në viset ndryshme në Maqedoninë, në thot pas syfyrit falja e sabahut bëhet në disa vende më herë, në disa vende më vonë. Thot çka është praktika dhe si duhet jetë me i fjallë, pse dy variante? Ajo që duhet të dihet si rregull, madje kisha edhe një pyetje të ngjashme në Facebook, se si janë përcaktuar kohët e namazeve, a ka argumente fetare për përcaktimin e kohëve të namazit. Fillimisht kemi në argument kuranor, ku Allahu xhallahu në Kur'an thot: "Ya alladhina amanu kutiba ya alladhina inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta." Me të vërtet, namazi është obligim për besimtarët në kohën e caktuar. Dhe këtë përcaktim të kohëve e ka bërë Gjibrili a.s. që i ka ardhë Muhammedin sallallahu a.s. në kohën e agimit të mëngjesit dhe i ka thonë gritu dhe fale sabahun se tash është koha e sabahun. Në kohën e drekës, kur djeli ka ardhë në zenit dhe ka kaluar zenitin, i ka thonë tani është koha e drekës dhe fale kohën e drekës. Kur është bë koha i qenis, kur bëhet hije e objektit, sa vetë objekti, i ka thonë tani është koha i qenis, gritu dhe fale i qenin. Kur ka përënduar djeli, ka ardhë, i ka thonë tani gritu dhe fale akshamit, se është koha akshamit, dhe kur është nëzirë i qili, ka thonë tani gritu fale jacinë, se tani është koha jacinë. Dhe të nesëmën i ka ardhë për sëri, dhe ja ka të reguar dhe të kohët e namazit. Dhe kështu që, koha e sabahut, fillon me agimin e mëngjesit. Shenjat e agimit e mëngjesit janë vija horizontale që paraqitet në horizont dhe që dan qielli nga toka. Ju këtu që jeni afër liçenit e keni pak më lehtë ta vëreni këtë gjë për dallim për ato që jetojnë në bjeshkë dhe male. Sepse në horizontin e keni më të gjerë. Dhe në herët në mëngjes ngrihesh dhe drejtohesh ka lindja dhe pret derisa fillon të ndahet qielli pe tokës. Dhe kjo është kuptimi i ajetit kuranor ku Allahu thot: "Ya ayyuhalladhina amanu kulu washrabu hatta yatabayyana al-khayt al-abyad min al-khayt al-asfad min al-fajr." Hani dhe pini derisa të bëhet i qartë peri i bardhë nga iziu në mëngjes. E ky peri i bardhë i ziu është kjo, do të kur vija horizontale e bëndarin e qilit dhe tokës, ajo është vi e bardh në peri bardh dhe peri zi është pjesa tjetër dhe më dhënë e qilit dhe këtu fillon koha e përfundon koha e natës dhe përfundon koha e ngrënjes që thuhet imsak dhe fillon koha e sabahu. Pas kësaj kohë mund të falë muslimani namazin me një herë dhe për atë shkak dhe do të atje kene në shkup dhe në rëthin të tovë në gostiva në Ramazan, pasi që njërëzit zgjohen të hanë syfyrin e kam bërë dhe thot 20 minuta apo 30 minuta pas imsakut të falet edhe sabahu dhe kjo ja leton muslimanve tek ne atje që dalin dhe të falin sabahun me shumit në kuptimin që
në shkop kongredesht flas, në Ramazan, sabahu i ngjan gjumas. Shumica e gjamiave janë të stërmbushura brenda dhe oboret, në sabah sa shisa që njerëzit hanë syfyrin, pastaj morin abdesin dhe dalin në kam me bicikleta, me vetura për shkut në gjamia, dhe kur arin të gjamia këndohet mukavele Kur'an para sabahut 10-15 minuta dhe pas 25 minutave thret e zane dhe pas 30 minutave bët i kameti për të falë namazin sabahut. Kjo është një tradit e mirë dhe dhe më thonë e andihmon besimtarve që janë zgjuar në atë kohën e syfyrit të falin edhe sabahut me gjemat dhe mos të ikë namazin sabahut me gjemat. Dhe mendoj se është tradit e mirë që duhet respektuar dhe duhet kultivuar aty ku ka gjemat dhe më thonë dhe ku ka të interesuar për të falë namazin e sabahut me gjemat. Ka një pyetje, selam aleikum, njeriu i cili është jetim, ndërsa nuk agjeron, a bën me i dhanë ati zeqatin apo fitrat? Jetimi nuk agjeron, apo ky që do t'jep fitrat nuk agjeron? Nuk, jetimi. Nuk agjeron, jetimi, zot, jetimi nuk agjeron, a duhet t'i japim fitrat dhe zeqatin? Jetim i thuhet fëmijës pa bab, dhe në moshën 15 vjeçare. Disa djetarë bashkohor e kanë rritë dhe kanë bëtë dhe në moshe 17 vjeqare. A i si t'i banë përmi 17 vjetë, më nuk o jetim. A i është, dhe thot, i del vetës, a i krah, i del vetës dhe më thonë, dhe a i më nuk o jetim. A i duhet punon, të angazhohet, të fiton riskun e ti. Që pësë është jetim, nuk ka lidhë, ama, nëse është i varëfër, edhe mundi këtë 20 vjetë, edhe 30 vjetë, edhe 20 vjetë, po është i varfën, a i takon ati fitët apo zëqatët nëse është i varfën dhe punëtor, për për ikë shka që nuk agjit pasuri, i ipet zëqatët vitë nëse edhe agjeron. Ama a i nuk agjeron dhe nuk është i sëmur dhe nuk ka arsye, duhet shikuar fukarat tjetër që edhe agjeron edhe falet, për t'ja dhonë, dhe më thonë, fitra dhe zëqatët tona. Nëse s'kemi të atil, atër banë mja dhonë edhe aty me qëllim që t'ja zbut zemën Allahu dhe t'a banë agjeruas edhe namazli. Ka një pyetje, thotë, një njeri që i banë shërbim një mysafiri me pije dhe nga në Ramazan. A ka agjerim, nëse si është? Nëse mysafiri është musliman, ti si një koqirë nuk ke të drejtë ti ofrosh ushqim ati misafiri, nuk ke të drejtë. Dhe nëse i ofron ushqim, jep pjesëmarrës në gjunahin e ti. Atë gjunah që e man ai, për mos agjërim, e ki edhe ti. Agjërim jot nuk prishet dhe ti ofrove ushqim misafirit. Ama ke pjesëmarrë, ke hise në gjunahun e ti. Dhe kështu që kërkohet prej teje si një koqir musliman agjërues, mos të nderosh me ushqim atë njeri këtë rast. Për kundra zi, mos t'i ofrosh asgjë dhe t'a kupton ai se është fut me një familje muslimane dhe ai e ka nënçmu këtë familje kur ka ardhë në mes të Ramazanit dhe kërkon ushqim dhe pije pa, do thot, edukat dhe pa tërbije me një mendje malësi të pa arsyetuar dhe të pa justifikuar. Dhe ti si familje duesh mos t'i japish ushqim dhe të regojsh krenarin tënde me fen dhe të bëhet kjo vepër edukim konkret për atë njëri që nuk manë Ramazan në këtë muaj të Ramazanit. Kemi një pyetje, nëse vdes i agjërushëm, a kësë që se babë? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në shumë hadithe ka të reguar se besimtari ashtu si vdes ashtu edhe ringjallet. Dhe normalisht dietarët kanë treguar se nëse njeriu vdes në vepër të mirë, kjo është shenjë e përfundimit të mirë. Dhe padyshim se nëse Allahu ja mundson një muslimani të vdes agjërueshëm, kjo është shenjë se atij njeriu Allahu ja ka përfunduar jetën në vepër të mirë dhe ja fillon jetën tjetër në gjendje të mirë. Dhe padyshim është shenjë e mirë se ai njeri janë falë mëkatet dhe inshallah tëra dhe tjetë për banorëve të gjennetit. Në vende ku ditët janë shumë të gjata, 22-23 orë, ose dielli nuk përëndon, si mbahet Ramazanit? Maksimumi dhe thot i ditëve të gjata, i kemi këta mishë nga Norvegjia, Oslo, tani për momentit
janë 20 orë. Do të 4 orë i kanë disponim. Nora 10 është iftari, nora 2 është syfiri. Dhe përderisa në një vend ka natë, ka përfundim të ditës dhe fillim të ditës tjetër, atër ata njerëz duhet të agjërojnë në atë ditë të gjatë. Por ka vende më largë se Oslo e për shembull, atje verës 6 muaj është ditë, s'ka natë hiç. Dhe dimri 6 muaj është ditë, natë nuk ka ditë hiç. Për ata njerëz dietarët musliman kanë thonë se shkojnë dhe agjërojnë me vendin më afër të tyre ku ka ditë dhe natë. Dhe argument fetar për këtë e kanë marrë një në hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili tregon për shenjat e kiametit dhe mes tjerave tregon për dejxhallin. Dhe thot kur vjen ai, një ditë do të jetë si një vit. Një ditë do të jetë si një muaj. Një ditë do të jetë si një javë. E ditët tjera do të jenë sikurse ditët e rëndomta juhet. Dhe reagojnë sahabët dhe thojnë, e si do ta falin namazin? Shikoni, kjo hadith është shumë interesant për shumë aspekte, po mes tjerave tregon preokupimin e muslimanëve të parë. Ata tregon Muhamedi sa për shëndet e kiametit, domo nuk i mrin këta sahabët. Po një kohë shumë të largët. Shikoni reagimin e këtyre, thotë, e si do ta falin namazin kur të një ditë si një vjet? Thotë Muhamedi sa yuqaddirunaha biqadriha. Vlerësojnë orarin namazeve sikur se ditët e rëndom të tjera. Për shembull, 24 orë orëshin, sikur se ndodhë për shembull, zakonisht sabahu të azam në ora 4, drejka në ora 12 e gjysëm, i qindia në ora 4 e gjysëm, akshomi në ora 8, jatsia në ora 10. Dhe në këtë form e dajnë ata, do dhe 24 orëshin, për të falë namazet edhe atë kur ditët të tjetë njësa një vjetë. Dhe këtë hadith e marrin si bazë për të vlerësuar dhe mëngëta musliman që jetojnë në vende ku ka 6 muaj ditë dhe 6 muaj natë, në skajet e botës, atëherë e vlerësojnë dhe më thonë me vendin më të afërt, edhe përcaktojnë akshami shemë në ora 9:30 apo 10, imsaku në ora 10, si kurse në Oslo për shembull, e kështu me radhë namazet e tjera, dhe këtë formë do të i kryjnë obligimet e veta. Por, u kemi thonë edhe vjetë kur ishim në vizitë, sidomos te këta vëllezrit në Osë në Vegjise, ndoshta dita është më e gjatë, po është më e freskët. Kjo është një. E dyta, u kemi thënë, po ju pse nuk pyetshit dimit kur është dita e shkurt, a bën na më agjëru ka shkurt e musliman më agjëru më gjatë se na? Atyre dimit që kishe shkurtër me të pyesin ej, mos vallë jemi gabim se shumë shkurt pa agjërim na. Në ora 4 akshami, në ora 4 akshami, e në ora 8 imsaku, në ora 7 për shembull imsaku se në ora 8 diellin. E pse atë nuk pyetin ata se na shumë shkurt mos e kemi gabim? Kjo që do thot, atyre që vjen tash gjat, pa do kohë e kanë pas shumë shkurt, po edhe nëse e kanë gjat e kanë freskët, na e kemi ndoshta pak më shkurt, po e kemi pak shumë më nxehtë se ata. O xhënderuar, na trego se si falet teravia dhe sa recate i ka ajo. Allahu subhanehu. Kjo është një temë, dhe më thonë, për shkak se pres pa është pak në periferi, ja lejojmë të bënë këtë pytje, se kjo pytje është konsumu shumë herë, dhe dhe më thonë, është bëm mjaft, dhe më thonë, e qartë. Si dhe qoftë, namazit teravis është namaz nate, që, dhe thotë, ka mendimet të ndryshme të djetarve se sa është sasija e namaz teravis. Kene është e zakonshme, shekuj me radhë që të falet 23 rekate të teraviu bashk me vitrin 3 rekate, 23 rekate përveç jatsis. Dhe kjo nuk është problematike. Këto janë mendimet të ndryshme të ulemave, dikush thot 8 rekate, dikush thot 20, dikush thot 37, dikush thot 40. Nuk është me rëndësi sasia, por me rëndësi është cilësia. Edhe ashtu si kurse në çdo vepër apo çdo mall kërkojmë cilësi, edhe në teravi duhet kërkojmë cilësi, jo sasi. Fatkesisht, ajo që është mjerim, që në shumicin e vendeve tona, teravia falet aqë shpejt, sa që ma shumë i përngjan, është adhurim ajo, edhe na shpesojmë shpërblim, por nga jashtë, ma shumë i përngjan aerobikut dhe fitnesit, se sa namazit. Nga jashtë, kur e shohësh, aqë shpejt, ruku, sejtë, kjam, ruku, sejtë dhe kjam,
edhe për aqkak jërë asesht të gjithë na djersitemi, bëhemi qullë, si kurse të kishim qenë në deshje sportive, dhe mund, se shumë shpejt falet. Kjo është gabim, edhe kjo du të koligjohet. E kam qartë, edhe o gjallartë e kanë vështirë, se po falin nga dalë gjëmoti janë kohët, do në ma shpejt, se e ka planifikua i gjysë more, për të ravi edhe, është shumë preciz njëtë njëri ju. E ka planifikua i gjysë more edhe, po i doli një minutë ma shumë se gjysë more, ju prish plani, sa e e ka ororin e njëshu të angazhimeve, pas gjysë more ka në kafe me shku. Edhe kështë që ato gjallartë e kanë vështirë të bëjnë korrigjimin faljes e shpejtë të ravis, por dal nga dal, normalisht nuk mund të ndodhë ndryshimi me njëherë, shemull 20-30 vjetë, 50 vjetë janë falë nga 25 minuta të ravia me jaci, e ta është i duha vështë një orë, ajo është ndryshim shumë i madhë, është 250%, nështë 200%. E së mund të duha vështë, por e bëndë ndryshimin me 5% vitin e parë, 10% vitin e dytë, 15% vitin e tretë, që mas 10 vjetëve, 15 vjetëve, të bëhë ndryshim 10 vjetë normale. Është e vështirë, por duhet permanent, vazhdimisht të flitet për temën, dhe dal nga dal të zbatohet praktikisht me atë sa ofrojnë kushtet dhe mundësit, dhe atë sa gjemati nuk bezdiset, por do me qenë i vazhdueshëm në ndryshimet e vogla, që ndoshta për fillimin nuk vërejnë, por në fund, do më pas një kohet të gjatë do të vërejnë, dhe kjo është me dhe si tema ma më rëndësi për ta kuptu. Du të them edhe një fjalë lidhje me këtë temë, namazi teravih, e dini se prej çkajt e ka emin teravih. Në gjuhën arabe teravih dhe thot pushime, tervihë dhe thot pushim, teravih shumësi, shumë pushime, dhe thot sepse kanë falur namaz, dy rekate për shembull, i kanë falë 5 minuta për 10, dhe janë lodhë, duke ndetë në kam 10 minuta, dhe kanë bërë një pushim, dhe pasë e kanë falë 2 tjera, edhe pasë e kanë bërë pushim, dhe pre kësaj i ka ardhë emri në mazit të ravis, në mazit të qimë. Dret faljes të namazit, si duhet me u falë në shtetin në të cilin gjendemi ne, si mbas cilit me thep me u falë. Me u falë si që ka sil shteti, për shembull, Shafi, Hanefi, o të si gjdim ne. Tek ne, do të shteti nuk përzijet për caktimin, dhe më thonë, me dhejbin cilin falësh, por bashkje Islam është ajo që e promovot, normalisht, ne musliman këto viset, Balkanit, në origjin jemi ndjekës të medhebit imam e Buhanives, rahimullahu ta'ala, por ndjekje e medhebit nuk do të thot që ti nuk mund të dalish nga medhebi nëse argumentet flasin ndryshe. Kjo është një temë që duhet të jemi fleksibil karshisaj, dhe duhet të udhëqemi prej argumenteve, jo prej mendimeve të ulemave dhe qëndrimeve të medhebeve, nëse nuk ushen ose nuk mështetet në argumente. A ka mundësi me pas mendim që nuk mështetet? Ka mundësi me pas. Por ajo që duhet në udhëqneve është argumentin nga Kurani, Fesnik dhe Suneti për nga Mejë sallallahu aleyhi ve sellem, por edhe nëse dikush e ndjek në mënyrë strikte me dhejbin e vendit, me ketë nuk bën gabim aj. Por bëhet gabim kur aj e fajson dhe e ndjek gabim tjetrin i cili mundohet në më dhënë të ndjek një mendim tjetër të mështetën argumente fetare. Dhe ky fanatizëm dhe luft verbale mes këti dhe ati, kjo është e qërtuar dhe e gabuar. Të ndjek e me dhejbin ta nuk prishpun. Do të përdejsa është me dhejb i pranuashëm dhe ulemat gjithë e vlerësojnë si me dhejb valit në fe, nuk prishpun. Por, mos u bën agresiv dhe fanatik ashtë tjetër i cili ndoshta ndjek një mendim tjetër të ulemave. I është mu shmendja se argumenti i alimit tjetër është më shumë i flenë në zemën e tisë sa argumenti dhe më thonë që do të vendi këtu e zbaton. Dhe për këtë shkak në Evropë, kjo qështje u është imponu dhe e kanë zgjedhë në mënyrë më të pavemshëm, edhe në Amerikë. Kene këtu për shkak se tradita është më e fort,
çdo ndryshim në formën e faljes bëhet uzmun i themina. Botem e rand edhe e madhe, mendoj se kjo është gabim, por duhet jemi më liberal njëri ndaj tjetrit, përderisa jemi një kibles, një xhamies dhe do thot i krym obligimet kryesore njëtë në formë, janë detale teknike që ndryshimet nuk e dëmtojnë adhurimin bazë tonin. Falë si dush, kësore e falë e namaz. Po, kësore mu falë, së është mërësi se si, mërësi është fali mina, edhe dyta se ma kujtove, edhe dyta të miremi me ata që s'falen, ma shumë se za të miremi me zvete. Në më kemi një paradoks këto. Ne që falemi, përshëmë një dëngjami, edhe ti edhe unë e falemi. Ti falesh përshëmë si me dhehebi anefi, unë e falem do shta ndryshe, unë e ty debatojmë dhe grindemi, a kemi na edhe 100 veta, ja është që s'falen hiq. Kështë që unë e ti, ma mirë bëmi bashkë, e tiftojmë ata që s'falen gjami, si sa t'kalim kohën duke ngritë me zveti, se unë i vunë në gjami jemi. Na falim, elhamdulillah. Po ata tje që s'falen, të punim me ata që t'i sjedhim gjami, edhe dhe më dhonë të falin ata, dhe dhe sigur se na dhe kjo është prioritet, jo të grindemi me zveti. Selam aleikum, si është gjendje ati i cili jep fetva për një gjë vetëm me ato që i kanë dëgjuar, pa me pas të turit të shumë të afrat të gjonë. Qëka është fetva një? Pa. Fillimisht, kush është identje fetva? Gjemati, as kush nuk është idejnë edhe nuk guzon tje fetva. Gjemati, është sikur se pacienti. A ka drejt pacienti të jep diagnoz? A ka drejt? A ndodh që pacienti të jep diagnoz? Nuk ndodh. A shto sikur se pacienti nuk guzon të jep diagnoz, a shto edhe gjemati nuk guzon të jep fetva. Fetvaja është e drejt e ulemave. A shto sikur se diagnoza është e drejt e specialistave. Dhe për këtë shkak Allahu në Kur'an na mëson qartë. Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira, për Allahun pyeti ekspertët. Çfarë thot Allahu kon? Pyeti ekspertët. Dhe për fen duhet i pyesim ekspertët dhe për fen duhet na flasin ekspertët. Dhe jo na t'japin fetva njëri tjetrit. Na mund themi, kam dëgjuar filan hoxhë, nëse je i sigurt, të përcjellish fetva. Ama jo t'japish ti fetva. Mund të përcjellish fetva. Kam lexuar filan librin apo kam dëgjuar filan hoxhën. Ama jo ti të bësh analiza e krahasime e fund sjellish konkluza dhe përfundime. Kjo nuk është e jotja. Kur për momentin se ti nëse don të specializohesh dhe shkon studime, po. Kur ty studimet edhe të mësosh, atëherë ke të drejtë, ama pa mësu pas studiu nuk ke të drejtë japësh fetva. Dhe për këtë shkak, domthon, kur e kemi të qartë këtë, mirët vesh edhe përgjigje se njeriu pa dituri nuk guzon të jep fetva, dhe nëse jep fetva, do më pa dituri bën gabim dhe mëkat. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: Men fassara al-Qur'ana bir-ra'yin faqad akhta'a wa in asab. Kush e komenton Kur'anin nga mendja e tij, ka gabuar edhe nëse ja ka qelluar komentit. Pse ka thonë dietar? Sepse mënyrën e ka gabuar, do më flet pa argumente, pa fakte. Edhe kështu që për momentin ja ka qellu. Ama nëse kur të vazhdon ai të flet me mendjen e tij, ka më gabu. Dhe kështu që e ka gabuar edhe nëse ja ka qelluar momentin. Kjo është një. Dhe normalisht do thot Allahu na mëson në Kur'an dhe thot fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, pyetni dietarët nëse nuk dini. Po kjo është dyra jon, pyetim dietarët kur nuk dinë. Dhe do thot vazhdimisht konsultohemi me ata që dinë më shumë. Dhe me urtësi, me butësi, me qetësi zgjidhen situatat dhe problemet dhe të kalohen domthon krizat. Selam aleikum, a bën me mbajt hidhnim me vllahun musliman të moshuar më shumë se 3 ditë nëse ai nuk fal namaz dhe nuk agjeron? Vllahu i tij ka qëllim vllahun nga gjaku, si duket. Fillimisht hidhrimi i muslimanit me muslimanin nuk guzon të kalon 3 ditëshën. Dhe kjo është me hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, la yahillu li imrin muslimin an yahjura akha fawqa thalath, nuk i takon një muslimanit të injoron, mos i flet vllahut të tij më shumë se 3 ditë. Kjo është si rregull bazë. Dhe nëse hidhrimi ka qenë pra çështje teknike,
për çështje dynjaje, për çështje domethënë që s'kan të bëjnë me fe, ai nuk ka të drejtë të mban hidhrim më shumë se 3 ditë. Por nëse kemi të bëjmë me çështje tjera, kemi të bëjmë me çështje të fesë, shembull, vëllau nuk agjeron dhe nuk falet. Dhe ti e këshillon atë një herë, 2, 3, 5, 10, shumë herë, në forma të ndryshme, me libër, me CD, me mesazh, me email, me këshill direkte, me hoxh, me ndërmjetësues, dhe ai nuk do më ndryshon. Atëherë mund të përdorësh hidhrimin, bojkotin si mas ndëshkuese ndaj tij për korrigjim. Nëse vlerëson se kjo mas do të ketë efekt tek ai. Nëse nuk është i asaj kategorie që edhe bojkoti ka fajde tek ai, mos mbaj hidhrim, por komuniko me te dhe mundohu komunikimin ta shfrytëzosh për ta zbutur zemrën dhe mendjen e tij, e inshallah taala udhëzohet dhe kthehet rrugës Zotit. O xhinderuar, ta lejohet tani në Ramazan të qëndrojmë në një vend ku ka qenë përdorur alkooli. Ka qenë i përdorur apo përdoret? O, edhe ose në vende ku ka ato alkooli, për shembull lokale që shitet alkooli. Parimisht muslimani duhet ik atyre vendeve ku ka alkohol, për shkak se është vend i mëkatit edhe vend i dyshimit. Por fatkesisht shpesh na ndodh që muslimanët në vendet ku jetojnë mos kanë vendet e pastra. Dhe kështu që të gjitha vendet që gravitojnë ata të kenë alkohol. Si situata e themi, i kusat të kesh mundësi, por nëse të imponohet për x arsye, spaku mos lejo që në tavolinën tënde të servirët alkohol. Se kanë herë të imponohet, rrethonat e jetës janë të këtila që s'ke vend tjetër, ku të ulesh, në atë vend ku ulet aja pa do të ulesh edhe ti ka alkohol, por mos lejo spaku në tavolinën tënde të ketë alkohol. Dhe kjo është do të thotë ma e pak ta që mund të bësh, ose ma pak e dhimshmeja, që mund të bësh, edhe pse sikur të thamë, ma e mira du të ishte që most frekventojmë ato vende aspa ku ka alkohol dhe ku shqit alkohol, përshka këtë mëkati që bëhet atyre dhe përshka këtë se është vend dyshimi që njerëzit mund dyshojnë pasaj edhe për ty. Valë vënë me i dhënë zeqat e snafit, a i nuk falet as nuk e gjëran. Nëse është musliman e snafi dhe vlenë përgjigja e mërshme që dhe për jetimin, nëse ka esnaf tjetër që falet dhe agjeron dhe është i varfur, se ka esnaf që është i pasur. Nëse është i varfur dhe falet, agjeron, është më mirë ati t'i ipet. Se pse është esnaf, a është njëri dhe është musliman. Që në fe nuk ka diskriminim racor e as komtar. Nëse është musliman dhe është i varfun, agjeron dhe falet, i ipet. Nëse është musliman, agjeron dhe falet, është i pasur, nuk i ipet. Nëse është musliman, esnafi, nuk agjeron dhe nuk falet, po s'kemi tjetër, vetëm ata, dhe me këtë gjest, ndoshta u zbutë zemrë dhe u zonë, nuk prishpun me këtë qëllim. Nëse jo, nëse mendon se ai gjithë atë pale që ta merë të qënë raki, për shemo, atë nuk je e pati, shkon dikun tjetër, lip që të tjetër, fshat tjetër, në më thonë njerës që janë të varfën dhe janë musliman dhe meritojnë sadakan dhe zëqatin të tëndë. Njeri u të cilit i jep iftar, apo sadaka, a bën me përsërit atë, në thotë, gjitha dhe njëherë, besoj gjështë me dhe. Sprish pun, të japish sadaka, ma shumë se njëherë, nuk prish pun, të më nësa ma shumë që të jep, shikoni, të punë e sadakas, du të them një gjë. Shpeshe na mendojmë se kur japim dikujt sadaka, i kemi bë mirë ati. A harojmë se kur japim në sadaka, i kemi bë vetës mirë. Na duhet, kështu ta kuptojmë sadakan. Kur neve na inspiron Zoti, të japim sadaka dikujt, mos të mendojmë se i kemi bë mirë ati që kemi dhonë, i kemi bë mirë vetës tonë. Kështu që të sa ma shumë që i jep sadaka, asë ma shumë i bën vetës mirë. Dhe kështu nuk ka ku një fardami për kësaj. Duhet të rojnë një fjalë. Të Hazreti Aisha, apo një vepër, të Hazreti Aisha në lidhje me sadakan. Hazreti Aisha radiallahu anha, kur i jepte ndonjë dinar apo dirhem sadaka, e parfymoste atë. Dhe kur i pyetin, pardon, ta morim tash për shembull 50 eurë me parfym të vëmë, edhe t'i japim fukarës. Edhe i pyetin,
shoqet e veta. I thonin, pse e parfimos paran që jep sadaka? Thante ajo, se kjo paran nuk bije në dorë të fukaras, por bije në dorë të Allahut të gjithë më shirëshëm. Ande e parfimosit. Shikoni çfarë logjike, çfarë perceptimi gjërave. Dhe, kur i thante fukaraja, Allahut ta shpërbleft, që u kujdesi që dhe bon, tu kujtova dhe u kujdese për mu. I thonë të Aisha, Allahu shpërblef ty, se ti e bartë si i sevapeve tona të Zoti. Në ti, në iman sevape të Zoti, ande ty të falendoj, jo ti të falendosh mua. Shikoni, qëfar perceptimi i sadakas e kam pas, ata e si kemi na, dhe më thonë, sot. Kemi një pyetje, rëndësia e leximit të Mevludit dhe Jasinit. Në cila raste lexohet dhe a mundet të blihet me parë leximit tyre? Kjo temë gjithashtu është për temave që shumë është konsumu në mesin e muslimanëve tonë, edhe debati pro et kontra është i gjallë. Por, nuk du t'i futem debatit dhe përfundimit, qëndrimit për një, por, parashohet pyetja, ajo që e thash pak më herët, Kurani, a është vetëm hoxha ta lexon? Apo është libër i hapur për gjithë muslimanët e para, e dyta. Kur'anin, a duhet të lexojmë vetëm në rastin kur kemi vdekje në shtëpia tona, apo duhet çdo herë të lexojmë? E treta, Kur'anin, a duhet të lexojmë vetëm si këndim edhe melodi, apo duhet të lexojmë për të marrë mesazhet dhe porosit? Fatkesisht, do të me këtë pyetje, neve vimë për fundim se Kur'an e kemi vetëm rast vdekje dhe vetëm si melodi duhet këndu atë, jo si porosi dhe mesaj. Por e vlazër, a di si i ven kjo pun? Sikur se nëse një i afër mi juaj, baba ose agja ose daja ose tezja ose halla prej Amerike, va qëtë një letër juve. Edhe ju atë letër e mërni edhe e mledhni familjen edhe nisni edhe lezonin duke këndu. Ju mirë se ju gjetë kjo letër, juve në kështë shtëpi, sa bukur. A bani ju këtë vej për kështë? Askush nuk e merë letrën e babës, edhe tallës, edhe tezës, ta këndon me melodi shtëpinë e vetë. Edhe mos ti merë parasysh porosit dhe mesajet që janë në të letër. Na fatë këse shtu bëjmë. Allahu neve këtë Kur'an në ka që mesaj dhe porosit. Që tjetojmë me te, jo ta këndojmë atë në kuptimin ceremonial, si kur se ndodhë në shumicën e rasteve. Dhe kur jetojmë me Kur'an, atëre kur të falemi, të agjërojmë, të japim zekat, kryjmë haxhin, të flasim drejt, respektojmë prindrit, mos vjedhim peshore, mos bëjmë hile, mos vjedhim tokat, mos derdhim gjakun e huaj, mos ham haram, mos pim haram, atëre kur vdesim s'ka nevojë as Jasin, as Hatme, as Kur'an, kur gjë s'ka nevojë, as më gjë. I ke bo vet me dorë të vet. Si shkun me vlutë, atje ka fundi me vlutit, të thëjnë ata mes tjerave, lumjaj që jep me dorën e vetë. E po, lumjaj që jep me dorën e vetë, sa është gjallë, edhe lumjaj që falet vetë, edhe lumjaj që agjeron vetë, edhe lumjaj që këndon Kur'an vetë. Që mos këtë nevojë dikush që këndon Kur'an i pasi ka vdekur ajo. Kur'an, Islami, fe është për të gjallat. Është për këtë dynja, për këtë jetë. Pas vdekjes, është vend shpërblimi dhe ndëshkimi. Se cili për nesh do të balafaqohet me të mirat e veta apo të këqijat e veta. Dhe kemi nevojë të rikorrigjojmë do të thotë qasjen tonë ndaj këtyre muhabeteve dhe meseleve, të jetojmë me Islam, të jetojmë me Kur'an, kur të vdesim në do të na mjafton ajo. A nëse nas kemi jetu me Kur'an dhe me Islam, 100 hakme dhe të na knejnë, 100 mevluda dhe të na knejnë, nuk na bëjnë dobi. Ore njerëz. Njeriu që shkon te Zoti vet duke thonë nuk besoj në Zot. Duke thonë se kush është kthyer nga atjet na tregon që ka ahiret. Ai që thotë se Kurani s'është asgjë. Ai Muhamedi, kështu thotë Muhamedi, njeriu sigurisht na. Ati njeriu 100 mijë hak me knoja. 100 mijë me vlude bën ja. Nuk i bëjnë dobi, o vëllazër. Ai që nuk falet, nuk agjeron. A që nuk respekton nanë e babë, a që hanë alkohol, a që pinë alkohol dhe hanë haram. A ti si bëjnë dobi, as hatmet, as me vlutet. E kështu që na të jetëm si musliman vetë, e s'kemi nevoj, na kemi elhamdo shumë gjyshe dhe gjyshër tanë,
që ata i kanë bërë vetë krejt, me namaz, me agjërim, me dhikër, me Kur'an, që ti bësh ati mas i ka vdik? Asgjë, veç bënin lua Allah, gjenetit nasib bënja. Ski nevoj të bësh për temë, si ka bërë vetë. Ama tjetëri që s'ka bërë kur gjo vetë, sa të duesh bënja? Që a themi na, si të krunë dora jote, në krunë dora e huj. Na për dunjo, kiti kemi fjallë me vend. Kër vire puna fes, i ndrojnë. Për dunjo, themi si të krunë dora jote, s'krunë dora e huj. E po pse për fes, për e për thotë një të fjallëti? Sa të nimon namaz jote, nuk nimon me vludi që të kënojnë pas dhikës tone. Sa të nimon agjërimi jote, nuk nimon Kurani që të jasini që të kënojnë pas dhikës tone. Kjo është aspekti i parë. Aspekti tjetër, kjo bëhet problem edhe më i madh kur bëhet më proces komercial. Kur futet biznesin te. Atëherë gjithë mi njerëz, edhe hoxhallart janë njerëz, nuk janë me laçe. Edhe shpesh herë xhamati bëhet sebeb, hoxha vjen me niyet mirë, me plan të mirë, xhamati ja imponon do adete dhe zakone, pastaj bëhet rutina jo. Pastaj ndoshta edhe niyeti prishet. Edhe ndodhë, mëse në iknon jasinat për para, i bën e mush depon me jasinat gatshme, kur vjen gjemati, e thot kam të gatshme sa të dusht, ja punë, apo hatme, apo me vlude, se bëhet më proces komercial ajo, si mal, bjerë malin e mush depon, kur vjen mështeriu, a ki mal kam sa të dusht, se ta imponon gjemati, ka nërë dhe hoxha s'ka fajet, jo që me shfajsu kësish hoxhen, po edhe jo këtë fajet me elon hoxhës, edhe. Se ta imponon, për shemëll, e ki shumë shtiti, mi thonë, vëllaj, unë s'knoj hatme për të tjerët. Knoj për vete. Edhe si knoj për vete, knoj ti, po, a i të vend, që pa tjetër, që farë hoqë e ti, s'knon hatme, na pratë kemi marti. Jore, jo, mund keni marti, a fali namazin, të vamë se i fmit. Dhe të vamë se i fen. A jo, unë t'ju knoj hatme për shpirtin tuj. Mirë pa i tile parët, bën borxhli pas e ti fillon dërgjeja me të hangër. A bën unë me amar parët, a mas me aknu amanetin. A bën, po me a refuzu parët, dhe më dhonë, a i vjen t'i len aty. Bën dhe dilema dhe situatat të vështira që e ki shumë vështirë me i dhonë. Por, e vërtet du të dihet qartë, edhe si pas asaj du të tjetojmë, por edhe nonën tjetër për shembull hoxhës mes me qenë hatmet dhe e qelimet e. Po, a i njafton paga pastaj. Për a i me mbajt jetën gjallë, me shkullu fëmijët e sen. Se a i mës me qenë që të hakmet e me vludet, ndoshta, gjemati si kujtohet se nëse roga mesatare, që synon që gjëkosh me pas 500 euro, du të dhe hoqës me për 500 euro rogën. E jo hoqës me dhe rogën më të vogël të mund shme në standardet e jetës. E pas ku të afti rogën e vogël, pastaj edhe ekonomikisht e detyron pastaj hoqët mirët me kësi gjera. Se, atë që e mungon nga roga e kompenzon me të ardhën dhe më dhënë prej me vludeve dhe qelime. Kjo për është shumë dimensional, se ti e pja rogën 1.000 euro pastaj edhe të i guzon i prej këpare të hakmës edhe qelimes. Atër ki drejt me vullë, ma ti 200 euro je për rogë edhe a je pas e je për shemëll. Së ta shumë nuk e dite ju si janë në rëthana, po flasë për të kene atje. A gjallarët e në shkëm 3-4 vjetës kanë më roga, edhe e kanë 100 euro rogën. E ti e i përnon, të mëti, sikur se ti thush, shkotin qëllime dhe vlude, se ashtu kompenzoj e rogën tonë, ose sigur e rogën tonë edhe. Kjo që është pak problem kompleks, po parimisht, Kurani është për gjallë, du t'jetoj me Kurani, pas vdekjes tonë, punët e tonë a bëjnë dobi, tjerë që ka bëjnë për ne, pikpytje, a vinte na, a nuk vinte na. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot kur vdes njeriu i ndërpriten të gjitha veprat përveç tre kanaleve të veprave të mira që kur ti analizojmë më thellë janë produkt i tij. Sadakaja rrjedhëse. Do të një sadaka përfitimi nga e cila sadaka vazhdon edhe pas vdekjes tonë. Për shembull, kjo xhami është ndërtuar në këtë fshat, kjo xhami e re. Ka qenë vjetra, është bërë re. Secili që ka kontribuar për këtë xhami, edhe me një tu sa do tjetë këmbë kjo gjami? Aje që kanë dimu për kjo gjami, do të fiton se vape. Shembu, keni pas nuk të vjetë a par vjetë kanalizimin, a ujësiesin që keni fut. Nëse është fut me pasurit para të popullit, a njëri që ka dhamë para për atë sistem të kanalizimit, ujësiesit, sa do tjetë shërbim të fshatit, fiton se vape. Qeshme,
mes katunit. Sa është ajo qeshme gjallë, fiton. Shkollë. Sa të fiton njëtë nga e shkollë, fiton se vabel. Donë, gjdo investim që e bën ti, me pasurin tane, përfitimi nga e i projekt, vazhdojnë edhe pas djekës tande, se vabel ti mërti. Shembull konkret. Sultan Murati e ka ndërtu gjamin e ti në Shkup para 560 vjetëve. Pra asaj dite, e gjerë mësot, edhe Allah e disa ka me metë kama e gjami, gjdo musliman që falet, ati ishkën se vabet, 500 vjetë, para vëna. Snalet, edhe. Edhe ecë lartë, sa i ka bëj investim, kapital, në atë kohë, sot njëzë citojnë. E dyta diturija nga e cila ka dobi, ke qenë djetar, hoqë, kelon pas veti nxans. Ata nxans kanë vazhdu rrugën tane, janë bo imama, muezina. Gjithë ajo që ata punojnë për fejt, ty shpërblesh. Ke qenë djetar akademik, kelon liber pas vete. Imam Ebu Hanife, rahimullahu ta'ala, kalon para 1200 e kusur viteve, ka qenë, ka fort, ka mësu. Na sot e flasim atë që ka mësu, na ka mësuaj. Se vabët i shkojnë ati automatikisht. Të ndërshësit djetar, por investon botimin e një librit. Dhe sa do të ketë përfitim nga i libër pas dek e standet ti do të shkenë se vapet. Dhe e treta, fëmija i mirë që lutet për ty. Që që gjdo fëmi, kur të bëhet i devotshëm, me automatizëm, se vap i gjdo veprë së mirë të ti, i shkon për ndërve të vetë. Namazin që e falë, agjërimin që e agjëron, zeqatin që e jepë, haqin që e kryin, gjë pun të mirë që ti e bënë, babës dhe nonës tonë me automatizëm i shkon se vapi. Që që, ku ta menojmë, bëjmë krasimin, a ma mirë është i bëjmë hatë me nonës e babës, a ma mirë të falim i vetë, s'ka dyshim pa krasim, ma mirë njësja falu vetë, se ti bëjsh hatë me nonës tonë. Se namaz jatë 100% i bëndë dëbi nonës tonë, a ma jatë me pikpytja i shkon nësë i shkon. Edhe kjo është një loj, fatkesish në këtë tem, kemi përngja pa krishterve. Krishterët, kur dojnë t'i lojnë gjunaat e veta, shkojnë edhe, dhe dhëtë, paguajnë shfajsimin e tyre. Dhe dhëtë, japin pare dhe i lojnë gjunaat. Ose, bëjnë rëfimin e tyre, para priftit i rëfejnë mëkatet e veta dhe u falen. Edhe në do elementë dojnë me mund t'huj, me në u falë gjunaat, ose me fitu gjenetin. Në islam, është e kundërt. Me mundin tan e fiton xhenetin dhe me mundin tan falen gjunatot. Allahu qan wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Dhe se njeriu nuk i takon asgjë tjetër veç asaj që ai vet e ka punuar me dorën e vet. Në për këtë shkak domun duhet jemi të vëmendshëm këtë çështje që kemi na zgjidhje të shumta fetare për mos me leju që mos kujdesim i për fen hiç e pastaj për me tregu kinse respekt ndaj nonës hoxhën i hatme. Edhe pagun shtrejnë, për shembull nëse është standard 100 euro hatmeja, a e pagun 500 euro, që tregon para publikut që ai e ka respektu nonë e vetë. A e ka jetu 20 vjetë në Amerikë, asë një herë s'ka orë të shofe. Edhe tash kinë se ai po tregon të bëmirës, jo bre, se sa njëzit barë, jasë nuk pi nafta, bëmirësia ndaj nonës e babës nuk është shtu. Bëmirësia ndaj nonës e babës është që mës t'i thahat kanali i lotëve nga të qajturit për mërzi dhe piklimin që ka pasë për ty. Por dhish të rishte me nonën në babën ta. Kur ka dhime t'jesh afërsaj, kur ka gëzim t'jesh afërsaj, që kjo është. Sikur sa ajo ka nejtë pa gjumë për ty, kur ke qeni se murë ty. Sot të kishku 20.000 km e darga t'je. Edhe zdo me një pse kishku t'ja, s'ki pas, më këmëndër të e uja, jo, dhe ki pas. Po kishku për standart më të mirë. Edhe ke lënë nonën dhe babën në të vuan prej mërzis, jo prej varfënis, prej mërzis. E sot mas dhekës, kurse, ja bën 2-3 euro gurin e zi për mi vërë, edhe me ndonë me 5-600 euro të pakuj të hatë me qelime, me të regu se ti e bëmirës, ashtu nuk të regot bëmirësia. Ka forma tjera të shumëta që të regohet bëmirësia në më thonë dhe prindërve, që fatkesisht shumë të risat nuk janë të vëmendshëm dhe prindërve të tyre. A bënë me shku në dasëm të janë bashkë bura e gra me muzika pa muzika? A dëni shkurt agat, shkurt nuk banë.
se kanë erdhë na xhallar të këshir me shlajfirat, me zbut, me nuk ban. Nuk ban. A shkojnë, shkojnë. A bëjnë dorë më shumë bëjnë. A ban, nuk ban. A është halal, nuk është halal. A është haram, është haram. Që kjo është feja e qartë. Pse e bëjnë, është e bëjnë. Ta shtisit veprësh rreth rrethonat e caktuara, është ti edhe vendimet e tuja, ama fetarisht është haram, është haram. Nuk është halal, dëshëm, po nuk ban. Edhe dasmat e përzierave dhe me alkool dhe dot burra grobash nuk ban. Dhe kanë ndodhur, dhe ndodhin shumë gjëra të pakëndshme në ato raste që fatkesish domodin për të treguar shtyp e mos flasim domodin, mos flasim me ndodhur ato. Zoti na ruaj. Në fund një pyetje. Ordonçi. Si ka ardhur një grua çash me Ramazan? Me po buri asaj s'ka Ramazan. Edhe detyron ti buri ushqim. A ka të drejtë ti buri ushqim? Në këtë rast gruaja është e nën pushtetin e burit. Dhe ajo nëse nuk e ndëgjon burin, duhet ndahet. Që detyrohet i bën ushqim burit dhe për këtë detyrim ajo nuk ka gjuna. Nuk ka gjuna. Se buri e detyron dhe ajo ka dy zgjidhje. Ose të bën sabër, e të punon me burin e saj, ta këshillon libër, CD, material që të udhëzohet, dua, namaznate për që Allah të udhëzon, e inshallah udhëzohet, e gëzohen, e vazhdojnë jetën gëzuar bashk, ose nëse shef se s'ka përmisim të aj, as agjërim, as namaz, as fe e alkohol, atër duhet ndahet edhe të jeton jetë tjetër. Por ajo duhet me vendos vetë, se do më dhënë, se cila familje ose se cila as i ka rrethant e veçanta. Dhe ajo mbetet të zgjedh, të bën sabër në zullumin e ati buri, apo edhe të punon për të uzuate, apo të vendos që të ndahat e të bën në jetë tjetër të reku, nuk dhe të si presione dhe kësitur së një, por ajo nuk më katë nuk ka, për kundra zishë për blehet, për sabërin e saj, dhe durimin që ka, ka shi ati zullumqari që i bën zullumë, si kërse ka ndodhë me gruën e faraonit, e cile ka qenë besimtare, dhe ka jetu me burin e vetë faraon mo. Koka e jo besimtare, edhe Allah ka përmesi shembul e gruas e devoshme dhe besimtare në Koran. Numëri madhe pyetjeve të shmonë që ka nevojshë për të bje me zhlisëve, të sigurim atë porcioni më të madhë në iftarës e të kemë i latë më këshme. Ka një pyetje, është e lejuar gratë të marim pjesë në varim, qëkojnë në vorezëm. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, la an Allahu zawaratil qubur, i mëllkoft Allahu ato gra që i vizitojnë shpesh varezët. Dhe kështu që djetarët musliman edhe të ne kanë thonë se gratë nuk marin pjesë në varim, por u lejohen do njëherë të shkojnë të vizitojnë varezët, rau, jo shpesh për shkak se ato janë të dopta dhe në momente kur shkojnë të varët ka mundësi të bëjnë veprime që binë desh me parimet fetarë. Dhe për këtë shkak, varimin e bëjnë burat, dhe grave vetëm se ndonjëherë të vizitojnë varezat, por jo tjetë gjë e shpesht edhe e rëndomt. Në një vendet kur nuk din të lezojnë Kur'an 95%, a bën me pagu lezimin e Kur'anit. Të lezojnë dikush edhe për të. Po mirë, pse s'pyt, a duhet bët fushat për të mësu lezimin e Kur'anit? Pse shkem të ma e leta? Nëse jemi më një vend ku 95% din me lezu Kur'an, atëre duhet bëjmë fushat që të vamësojmë lezimin e Kur'anit. Për shemull, nëse jetojmë me një vend sot, në shekullin 21, ku 95% janë analfabet, qka bje ndërmend si muhabet? E para që na bje ndërmend, hajde si të bëjmë një fushat, vamësojmë shkim lezimin. Askush nuk thot, hajde të lezojmë na libra për ata. A thot dikush kështu. Hajde të lezojmë na për ata, nuk thot kërkush. Po dhe hajde të vamësojmë shkim lezimin. Edhe këtu nëse jetojmë në një vend ku shumica nuk din lexim të Kur'anit, hajde të bëjmë fushat që për shembull xhamia është, hoxha është, ndvim të hoxhat, mësojmë leximin e Kur'anit. Edhe dikush ka më thonë pastaj po jemi pleç, na ka kalu koha, i themi nuk është e saktë. Në shkup kemi njerëz që 65 vjet, madje edhe 70 vjeçar kanë hyrë në elif në ABC-n e Kur'anit. Dhe kanë mësu lezimin e Kur'anit 65 vjeçar, 70 vjeçar.
Për me të regu se kur nuk është vonë. Bile në Egjipt, një rast i vërtet, një grua e moshuar analfabete, pas 80 vjetëve, i është fiksu në mendje dhe në zemër, që duhet mësën lezimin e Koranit. Analfabet, pra mundo, a i zinë arabisht lezën. E 80 vjeqare, edhe ka marë mushafin, dhe fillimisht e ka mësu vetëm si lezohet emni Allah. E përdo e keni për shemën. Allah. Ku është? Pa, Allah. Një, do më thonë, vi vertikale, pastaj lami i dytë edhe haja. Domthonë, tre vija vertikale edhe haja, në fund, një rumullak. E ka marë gjithë Kur'anin, që nga fillimi, deri në fund e ka shfletu, edhe çdo faqe ku ka pas vetëm emrin Allah e ka lezu. Fillimisht ashtë ka dita, se s'din shkrim lezim. Çdo faqe ka lezu, e ka shiku me sy, ku ka pa Allah e ka lezu. Kështu e ka, pra me të, kësa është vështirë kjo. Deri sa, pas e ka fillu, shkojnë për shkojnë të mëson lezimin, 80 vjeçare gruja, ka fillu edhe ka mësu lezimin e Koranit. Kur don njeriu, i arin. Ama, po na mashtron neve shejtani, po pak edhe mungesa e vullnetit, edhe po mbetemi, pa mbrapa, se përndryshe, andaj kjo përgjigje kësaj pyetje është, jo t'japim pare për të lexu Kur'an. Po t'japim pare për të bëhë fushat, dua mësojmë fëmijëve tanë leximin e Kur'anit. Vera është pushimet verore. Janë këtu 10-15 fshate muslimane. Ndoshta çdo fshat nuk bën shumë nxënës. Ama prej 15 fshatrave ndoshta bën 100 nxënës të bëjmë një kurs Kur'ani veror. Edhe fëmija e mësojnë, unë kisha vajzën tani në Turqi, një muaj Kur'an kurs. Edhe e dini për 3 ditë dolin Kur'an. Se pin mëngjes, pin ora 8 dhe në ora 3 mësimet, për 3 ditë dolin Kur'an. Se fëmijët janë zgjut, janë inteligjent. Nuk e duhet shumë. Edhe andaj është më logjikshme për ne në këtë zonë verës të bëjmë kurset Kur'anit dhe mësim besimit për gjithë zonën. Dhe ti mledhim, nëse ka nevoj edhe me kombi ose me vetura, e ti bëjmë më një vend, edhe të bëjmë dhe më thonë dëfrim, argëtim, e ushim, e pije, e ti mësëm se, shikoni vëzër, shikoni të ndërruar e motra, na, falë Allahut, na kam bedh diçka nga babalartë dhe gjyshërit tanë prej fesë. Nëse prindrit tanë kanë qenë 70% musliman të mirë, ka zbatu 70% nga feja, neve sa nga kam betë? Nga kam betë 20-30%. E fmive tonë sa do të mbetët, kur na jemi 20-30%? 0% apo minus 10%. Edhe e shkon të utopsu, andaj na duhet ndërmarim diçka, se për ndryshe, mbetën pa feju në përmene pak merët. Ata bërthamën farën e kanë bjellë. Nëse u jisim, rritet edhe mbinë edhe botë e madhe. Nëse e lamë të thatë, aje kalbet. Dhe kështu që kemi obligim në të kujdesimi për fëmijët. Ata që janë, e di që ka pak fëmijë këtu, pa ata që janë, du të kujdesemi që ti lidhim ata me xhamia dhe me fe. Se fëmija, si të shef ashtu edhe bënë. Nëse shef prindri që kujdesen dhe interesohen, edhe ata kujdesen dhe interesohen. Nëse shef se nuk e kanë aty mendjen, edhe ata bëhen si prindër të tyre. Rall do të ndonjë ndryshim. Dhe për këtë shkak dhe thot, duhet kujdesemi të bëjmë fushata, aktivitete për edukimin e fëmijëve tonë me edukatë fetare, që fundit ta kryjmë obligimin dhe tyre. Pastaj ata si dëjnë të vazhdojnë. Por nesër mos kenë të thënë, o babë, o i nanë ti ke faja që jam unë e kështu. Këtë nuk më dhajmë u edukatë fetare. Na të bëjmë sebepin. Dhe pastaj do ndor Zotin. Dojnë të uzohen, uzohen, po nuk dojnë veten e pashin në qafë. Alo, po për qenë? Tha të dy prindrit nëse ka ndruar jetë, a band t'i këndojmë hatme nëse ne vetë nuk e dimë, dhe të përsëri ajo, ta porosit të ndikush hatme. Thesh, për e them, më mirë është që ti të bësh muslimani mirë, të falesh, të agjërësh, të largohesh për aromeve, kjo është më e mirë. Nëse jep sadaka në emën të babës dhe nonës dhe kjo është e mirë, inshallah Allahu t'i pranon edhe këtë vepër që e bën, domethënë për të fituar sevape.
në më thonë baba dhe nëna jote. Po gjithashtu si duhet të respektohemi duke falur, Muslimanët me zveti duhet të kenë sjellje korrekte dhe kujdes. Dhe mos të ofendohen dhe nënçmohen me zvete, duke u munduar të zëm gabim njëri tjetrin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur i radhitke safet në namaz, u thoshke, dretoni dhe mbush një safet dhe silu një but me duart e vëllezërve tuaj. Dhe më thonë saf, duke bo safin, kujdes me butësi dhe qetësi bën e safin. Dhe duhet mundohemi e vazhdimisht që të respektohemi në kuptimin që se cilit ja din vendin ku e ka. Ta respektohemi si pas pozitës që ka. Mos mundohet i fundit bët i pari. As i pari të lijet në fundë. Të më dhonë, hoxës të djetë vendit, gjëmatit të djetë vendit, të ditur të djetë vendit, të mirit të djetë vendit, kështu në këtë koptim, të më dhonë, është ajo që kërkojmë, që kërkojmë të respektojme, për nga meri sallallahu aleyhi sallam, në mëson dhe në porosit që të bëhemi vëllëzër me zvete, el muslimu ehu el muslim, la yudhlimuhu, wala yakhdhaluhu, wala yuslimuhu, muslimani është vllai muslimanit, nuk e tradhton, nuk e dorëzon, nuk i bën zullum. Andaj, du t'jemi të sjellshëm, të vëmendshëm, të kujdesshëm, zemërgjër, të mëshirshëm me zvete, mos ja zëm për të madhe gabimet eventuale, se nuk ka njëri që s'ka gabim edhe të meta. Dje e postova në Facebook, një fjalë të Hasan Basriu, rahimullahu ta'ala, thoshte, takova njerëz që s'kishin të meta. Takova njerëz në jetën time që s'kishin të meta, por, duke u angazhuar ata me tmetat e tjerëve, edhe ata u bën me tmeta. Andaj shikojmë në hallin ton, më shumë se ta të kujt, dhe duke shikuar hallin ton dhe duke bëdua për të tjerët, Allahu na i ruan zemrat edhe mendjet, na ruan dashninë, respektin, të mëshirohemi me zveti, mos shohemi, ofendohemi, të nënçmohemi, se fundi fundit një vije jemi, një rrugë jemi, një krivle jemi, pa gabime njëri nuk ka. Por bashk mund të korrigjohemi, mund të përmirësohemi, mund të forcohemi, kurse veç mas askush askujt s'mund t'i bën dobi. Kjo është ajo si porosi që e kisha thënë. Hoxhënderuar, valla është halal në Ramazan të shkojmë në liçen. Puna e gjolit, liçenit edhe detit e kemi sharuar shumë herë. Uji i liçenit apo i detit dhe rëra, zalli i bregdetit, i plazheve, ato nuk janë haram. Ato janë begati të Allahut që i ka kriju për njerëzit. Por kush e bën haram një gjë tillë? E bën njerëzit me lakurisin e tyre që dalin në ato vend. Dhe me keq përdorimin e këtyre të mirave Zotit që i ka dhënë. Dhe për këtë shkak, njeriu që jo vetëm Ramazan, po edhe jashtë Ramazanit, nëse shkon në liçe, në plazh, ku ka lakurisi, është haram. Në Ramazan bëhet edhe më haram. Por nëse është pyetje për vende të izoluara, ku s'ka njerëz të tjerë, dhe ka për qëllim që nëse unë e futem në ujë dhe notoj dhe lahem, a prishet agjërimi, a s'prishet? Kjo është çështja që ka mendime të ndryshme të dietarëve, disa hoxhallarë tonë, do të thënë që nuk ban agjëruesi të lahet gjatë agjërimit nga friga e hyrjes së ujit nga goja, e çdo pikë e ujit që futet nga goja në trupin e tij ja prish agjërimin. Të tjerë thënë, nëse është i sigurt se nuk futet nga goja e tij asnjë pikë uji, nuk prish punë, të freskohet, të më thonë, gjatë verës në ujë. Por, do të më e sigurt është që njeriu të kujdeset nëse ka nxet apo është i përllomë nga puna të merë tush në shtëpinë e ti dhe me këtë mjaftohet, sepse me, do të thotë, larën e ti, ndoshta dhe lodhin e ti gjatë larjes, mund të ikë në i pikuj edhe ta humbë agjerimin e vetë, për është që është diskutabilë me ulemave, ma mirë është të ruhet dhe të kujdeset. Pas së fyri të të flejtë dhe në orat 12, si është të drejkës, namazet nuk miki në arshë në regu. Agjerimi nuk është muj i pushimit.
është muaj i angazhimit. Dhe betejat më të mëdha Muhamedi alayhis salam i ka bënë në Ramazan. Sikur është beteja Bedri, çrimi i Mekës e kështu me radhë. Por nëse një musliman e ka sjell situatën e punës së tij në atë formë që gjatë Ramazanit e ka pushimin, a zakonisht sipas standardeve të jetës, se gjithë njëri i takon një muaj pushim nga puna dhe ka sjell që pushimin e ka marrë në Ramazan, nuk ka ndonjë angazhim fizik dhe do thot namazin e fal në kohën e vet, ai takon të flejë ndërin drejt, nuk prish punë. Se ka pushim. Por nuk është qëllimi i Ramazanit ta kalojmë në gjumë. Qëllimi i Ramazanit është ta kalojmë në ibadet. Dhe kështu që sa më shumë angazhime fetare kur ki pushim nga puna është më mirë. Dhe më mirë është të lexosh Kur'an apo të bësh dhikr apo të vizitosh farefisin se sa të bish në gjumë. Por je i lodhën dhe pushon nuk prish punë as pak inshallah taala. Në qoftë se një ushqim është i përbërë. A ka fund pyetje apo s'ka? Kjo pyetje e fundit dhe mandej edhe pas. Ka kohë për një fakt. Në qoftë se një ushqim është i përbërë me alkool, ajo që ta ham atë ushqim, në qoftë se e dim se nuk dehem. Nuk ban, ushqime që janë përzirë me alkool nuk ban për t'i ngranë, sepse të kjo mesele, disa njerëz e keq kuptojnë, domethënë ka përmend punën e dehjes, është e vërtetë se ka ushqime që alkooli përzihet në procesin e prodhimit dhe ajo e humb vetin dehjese, dhe ka alkool që i shtohet ushqimit i pas procesit, sikur janë çokoladat për shembull me rum. Po nuk është vetëm ky problem. Problemi është se kur prodhohet ushqim me alkool, do thotë ti e ndihmon procesin e prodhimit të alkoolit. Sa ai ti nëse nuk e fut atë alkool në ushqim, ai nuk e prodhon. Dhe për këtë shkak do ushqimet që kanë përmbajtje të alkoolit, pa marr parasysh a dehen apo nuk dehen, nuk ban të konsumohen sepse ti me këtë me blerjen e aty ushqimeve e ndihmon procesin e prodhimit të alkoolit në bazë. Është përfund një porosi në të për motra të anana tona, ose të anë cilat kanë një kontribut të posashtë një të Ramazanit për dhe në iftarit, për që mërat. Po, sigurisht dhe thot, shpesh herë ndodhë që gratë muslimane nuk e shiojnë Ramazanin dhe adhurimet duke mendu se janë të shumë të angazhuar rreth kuzhinës dhe ja, burat u knaqen duke shku në gjamije, neve s'ku në mbetet mundësise, normalisht pas një që një du të fillojnë përgatitjen e iftarit, në kohën e taravis du të fillojnë përgatitjen për shembull të syfyrit, edhe ato mendojnë se kanë ngecë mbrapa me shpërblime e burat shku për para. U themi atyre, gabim e kanë këtë mendim, se normalisht gruja besimtare agjeron Ramazanin dhe e fal namazin, plus asaj të gjitha angazhimet që i bën në shtëpi për t'ja përgatit iftarin burit dhe syfyrin familjes, gjithë ai angazhim i shënohet shpërblim të Allahu subhanahu wa ta'ala. Që ajo grua besimtare nuk duhet të mërzitet, sepse duhet bile kur fillon të përgatit iftarin të ndin dhe shion se me këtë iftar që ja shtoj familjes fitoj se vapin e gjdo agjeruese që janë atë iftar. Me këtë syfyr që përgatis e fitoj se vapin e gjdo agjeruese që janë, dhe të mban agjerim në bas të këti syfyrit që janë. Por, a ka mundësi ato edhe gjatë përgatitje se iftarit edhe syfyrit të bëjnë dhe një vepër e cila mund të ndihmon atyre fetarisht? Po, shemëm në kuzhinën ku ato punojnë, është mirë të kenë një radio apo kasetofon, apo tani me internet të kenë një kompjuter dhe të shënjë, ndëgjënë Kur'an, apo ndëgjënë ligjerata fetare, apo ndë një emision fetar me pyetje përgjigje. Sot mundësit ekzistojnë, kjo që gruja muslimane e meqër, përveç se vapit të përgatitjes së iftarit, mund të fiton se vapin edhe të ndëgjimit e Kur'anit, ndëgjimit e ligjeratave, mësimin e fesë në mërmes pyetjeve dhe përgjigjeve të që parashtunë të emisionet fetare. Por, nëse s'ka kësi kushte për x arsye, s'faku ajo në vete, letë përmendë Allahun, të subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, la hawla wa la quwata illa billah, subhanallah, wa bihamdihi, subhanallah, il-azim,
janë dhikret e leta, por shpëlimi është i madh. Për shembull, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, a doni të arrini thesarin që qëndron në arshin e Allahut? I tha shokët e tij, po. Tha, thuni la haula wala quwata illa billah. Ose thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a doni të mbjellni nga një pallë pemë hurme në xhenet? Thuni, ka transmetime ndryshme, thuni la haula wala quwata illa billah, apo thuni subhanallahi wa bihamdi. Gjë që thot besimtari subhanallahi wa bihamdi i mbjellet nga një pemë e hurmes në xhenet. Kështu që do të kaloj edhe atë kohë të përgatitjes në veprat mira, që të shumë fishohen shpërblimet prej Allahut subhanahu wa taala. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, çdo grua muslimane që e respekton Allahun, e fal namazin, agjiron Ramazanin dhe respekton burin e saj, hyn në xhenet nga cila derë don ajo. Do të derë të xhenetit për gratë më të lehta. Por a dojnë vetëm. Dhe kështu që sidomos edukimi i fëmijëve, që edhe kjo si vepër, ndoshta ato mendojnë se nuk është me rëndësi edhe nuk ka shpërblim te Allah. Përkundazi, edukimi i fëmijëve sot çdo formë, edhe në aspektin fetar, por në aspektin arsimor, kohën që e kalon me fëmijët për t'i dhënë një arsim të mirëfillt, për t'i dhënë shembull, edhe për t'i dhënë edukat fetare, gjithë ajo kohë që harxhohet në edukimin e tyre shpërblehet Allahu subhanahu wa taala. Pse? Se ai fëmijë për shembull pa ditë shkrim lexim, nuk mund të mëson lutjen, nuk mund të mëson namazin, nuk mund të mëson fen. Që çdo shkollë që mësove ti dhe durove ti me të, u bën sebeb që ai e mësoi fen dhe pastaj filloi ta zbaton fen. Domthon ti si nën shpërblesh shumë fesh për veprat të fëmijëve tu, andaj kujdesu për djemt, për vajzat, që tu japsh edukat të mirëfillt fetare, po edhe arsim të mirëfillt që ato apo ata të bëhen shembull në vendin ku jetojnë dhe ku gjenden ata. Mendoj se me këto veprime edhe gratë, do thot edhe nanët, edhe gratë, edhe motrat tona dhe bijat tona participojnë në këtë karavan të revolucionit që ndodh në këtë muaj të bekuar të Ramazanit. Dhe lutim Allahun na nxit dhe inspiron që këtë formë të kalojmë dhe të na i pranon pastaj këto adhurime dhe veprat tona që i bëjmë. Allahu subhanahu wa taala sai fundon një porosi për fundëtarë për dulsa. Përfundim Allahu i shpërblefti dhe është mira bereqet të gjithëve inshallah taala. Mendoj se si mos mjaftojnë 2 orë edhe 4 s'kan më mjaftuar. Ne mjaftëm me dhëri, unë po dëgjoj tash për. Po jo, më mjaft se lodhët është nxe, kaset voni është nxe, mos i gjizon. Ja po deri tani dopta ja gjatë po zave. Po. Shpesh mandoran. Ajo është çështë e kohës. Po. Teknikën e këtë, taktikën e këtë është okay. Personi online.